të holle të dirë të mdojnë. Kur? Njësë kena me dek, holli dirë të kanë metu. Qa është është? Ho sa hysa desin, holli dirë të jetojnë. Qa është është? Ja, zdi. Gaja! Go! Ja. Më falj, se su me kontrolej, më falj. Nuk mu me kontrolej, nuk ka prishtisht. Go! Habën si dosit, si hysa hosit. Ja 200 euro mas nesër bosh me mi. Lebe se kom për... Amoni tako mas nesër e 200 euro. Amoni tako mas nesër e 200 euro. Po pse mas nesër për ljubi? E, pse mas nesër se gjithë kur për ti ljubi për më thupë se s'mi ljubi për tje. Shu që e ki një ditë lufë. Le, ane, për ngomë se kom një probleme për marë. Hajde, fojde. Kohë në fundit gruja për më vanohet. A, u, problemin që e pasu. Për vanohet për punës. Për vanohet kolon, problem. Nështë edhe ka mledhe o hos? Jebe se s'ka. Jebe se ka o hos? Jebe se s'ka be jus. Jebe hos ka su në qëpë, jebe se ka. Po s'ka be se e thira shefin e veta, tha s'ka mledhe. Qepse që s'ka mledhe tha? Nuk ka tha mledhe. Ani? Ani? Vendosa me për cjevë, hys. Shefina? Grun! Edhe unë isa e me kerën e masojna. Aja me kerët vetin unë me tërën. O, bo, shkemi një venë unë alë. Në punë. Jo, ben punë, në rrugë unë alë. Edhe në fakt më nëllë e masajtë. Erë në gerë një zi malë. Vapër, dhe shkërë dojë, tap, u jupë në atë kerë. Dhe të kërë një zi? Po. Edhe fupë në nëse në nënë. Qëmë rënë. Erdhe me të vetë, s'ka ka mujtë me pasë. A ka pasë bateria, a bësh pumpa, a ajo turbina, a diska në rrymë. S'ka ka mujtë me pasë nuk veze. Qëtu më ka bo... Nuk më veze. Erdhe... Stres. Oi, kurak, kurak!